si koncert rock. Të gjithë duke e kapur këtë moment të çasit, do të ishte vërtet historik për ta. Është koncert rock Alban kur punohet e këndësaj një 4-5 orë. Në kontarin e futbolit, më thuaj disa 3-4 momentet më të Shqipëris? Më të jashtëzakon që ka pasur Shqipëria. Kohën e komunizmit ka pasur... 4 shtatorit 2004. Kohën e komunizmit ka pasur 2. Barazimi me Gjermanin 67, që për ironit fatin dhe mojë Jugoslavin, dhe fitoria me Belgjikën 84. Më pas, ka pasur një fitore me Moldavin 96, këtu dhe atje 3-0-3-2, që është përjetuar në mënyrë shumë të mirë. Ishim dy fitore dhe para jashtë. Fitoria me Rusin. Ai çdo fitoria kupës botërore me po ne e kemi harruar. E kemi harruar. Fitoria me Greqinë 2-0 në 2000-shin, ka qenë e para në rangun e fitoreve me Greqinë. Po duhet se kemi bërë kupën ballkanike ne kemi mundur fundin Jugosllavin. Ë? Si kemi fituar kupën ballkanike ne kemi na ka mundur pa kemi fituar. Ktu? Po, 2-3. Na ka mundur këtu, por ne kemi fituar kupën ballkanike. Na ka mundur 2-3 Jugosllavin. Po pa ne kemi fituar kupën ballkanike. Na ka mundur se ti e ballkan. Po, pse ai duan të gjithë po mundohen të bëjnë foto me ndërkohë do të kishte mirë sikur a kishim dhe zërin. A kishim dhe pak zërin. Kulmi historisë futbollit shqiptar, nëse kjo mund të jetë një tjetër kulm paralel, ka qenë fitoria kundër Greqisë në 4 shtator vitin 2004 sapo ishte shpallur kampion Evropë. Ha? Besoj që ai është. Nuk e di ka lëngu këtë apo jo, po kjo është ndryshe. Kjo s'ka lidhje, kjo është ndryshe. Kjo është ndryshe. Kjo është ndryshe. Kjo është ndryshe. Ja ta djem pak, ta djem pak. Jemi gati. Pamet e drejtë për drejta me konferencën.